Zotë Janina, e keni një pytje nga studio një veteran i luftës ose QK-s, ka një pytje për ju. Po, Noni. Inderum, çka mundet me ndodhë nëse sta dëshmitar, dhe më thonë që i ka speciala, dalin dhe më dëshmitar të rajshëm? Gjykata është ajo e cila e vlerëson besueshmërinë e dëshmitarve dhe është në përgjegjësinë e saj që t'ia falë besueshmërinë apo jo besueshmërinë e një dëshmitari. Ne nuk mund të lëshohemi në hipoteza se nëse ata një ditë do të dalin me deklarata të kundërt apo dhe të dalin ju, të rje. Ju si monitorues, dhe më thonë, ju e dini fort mirë si gjykata speciale i ka qu ftesë, dhe më thonë, një fëmijë 7 vjetë, 7 vjetë që i ka posë në luftë në atë ku. Shka mundet me mojtë me një fëmijë 7 vjetë. Dhe thëtë, na jemi te për zgënyëm, dhe më thonë, me kitë gjykatë, me këto ligje, dhe më thonë, cëllat i ka bonë. I ka që, dhe më thonë, dëshmorit luftës, i ka që dhe më ftesë. Dhe më thonë, në kanë një losë, dhe më thonë, jemi te për të më lëfosën, dhe më thonë, me kitë gjykatë, dhe jemi shumë sigurët, më i me thonë, që edhe ata dëshmitarë janë të ble me pare. Kur aja gjykatë i që janë një ftesë, një fëmijët 7 vjeqë, dhe thotë, unë në atë kohë, dhe më thonë, jam konë 17 vjeqarë ku këmë hinë luftë, dhe nuk muaj me mojtë manë, kur zhë, dhe më thonë, edhe pëse i këmë po 17. Po aja si 7 vjeqarë, shka mundet me mojtë manë? Dhe më thonë... Këto vlerësimet janë të gjykatës për qëfar e thana do të mërët një dëshmitarë i qili ka qenë i ri në kohën e luftës, do t'jenë rethana që lillen drejt për drejt me luftën, apo rethana tjera, ne nuk mund të supozojmë apo për qëfar rethana do të dëshmon dëshmitari. Pra është pak të vështirë edhe nga këndë vështrimi monitoruesi që ti komentonë këto deklaratat nëse ka pas drejt ose jo që gjykata të thirë. Këto mas mirë ti edhim palet në procedur për arsyet e dërgimit të ftesës për një dëshmitar. Edhe një pyetje, zotë Alia, ke nga